Mirpresim telefonatën e radhës. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes zotri. Alo, mirëmëngjes. Ju dëgjoj. Për policat. Pushime verore policat? Po. Apo jo? Ç'ne pushime verore policat? Edhe kategoritë tjera pa pushime. Ç'a janë këta? Policët përfaqësojnë shtresën më vulnerabël të popullsisë shqiptare. Janë lypsarë që mbledhin rrugëve për të mbledhur para e për të bërë prona. I njohim mirë policët ne. Janë më të korruptuarit e të gjithë administratës shtetërore. Dhe kjo edhe për shkak të mentalitetit tyre provincial, nuk ka njeri policë tamam, profesionist, të ditë sillet. Të thot me leje, të thot të lutem, të thot më fal. Po vetëm dhunë edhe rjepin lekë. Qënë këta policat, që është kjo pushim polici? Të vinë nga zonat rurale, nuk janë njerës. Shu që unë abitem si u kanë dhenë, jo që pse u a kanë eqë. Kështë që u jepë atyre? Pushime verore. Po njerës janë dhe ata, si gjithë ne, apo jo? Kjo kategori. Po ti merë pushime verore? Sigurisht që marë pushime verore. Merë? Në të gjithë... Po merë ato 15 ditë, po pushime verore... Pa tjetër, pa tjetër, ato që më takojnë. Duhet jetë në zonjë, duhet jetë në kuadrin e përgjithshëm, pushime për të gjithë. Jo pushime verore për policët. Që është kjo? Jo, nuk është pushime verore për policët. Pak vjenin rrugës ata? Pushime verore ka të gjithë njerëzit që punojnë. Për qa, e që në pushime verore? Moj, të lutem, kam të gjithë, pse duhet specifikohen këta? Tani, ju jeni dakord që ata të mos kenë, apo të kenë? Unë jam dakord që mos kishin marë fare, jo që ua kanë equ. Se dhja unë që marë kanë parë. Pse ata nuk janë njerëz që duan të pushojnë, nuk ka nevoj që të pushojnë edhe policët që rinë në rrugë 12 orë? Ata janë njerëz, ata janë njerëz të korruptuar kokë e këmë. Ata kanë blerë shpi me të vjedhur, ata kanë blerë pasuri me të vjedhur. Ata bashkëpunojnë me grupin e drogave. Jam dakord, kjo është një temë tjetër dhe nuk na takon ta zgjidhim ne, por edhe sikur të jetë kështu, ai në fund të ditës është njeri dhe ka të drejtën të marrë pushimet verore si çdo kush tjetër që punon 365 ditë në vit. Do të marrë 15 ditë pushime në vit. Po. Jo, më nuk punon ai. Çka punon ai del lyp për vete, se nuk punon, nuk bën punë për shoqërinë ai. Nuk ka produkt shoqëroj, zonjë. Puna ka produkt shoqëroj. Po shenjë njerëzore, më zotri, është, nuk mund t'i nënvlerësojmë njerëzit, aq më tepër. Po shenjë njerëzore, po pse? Persona cilët janë gjithë dëmon në krye të detyrës për sigurinë tonë edhe për të mbrojtur atë që ata kanë në dorë dhe janë të detyruar ta mbrojnë. Qoftë shenjë njerëzore, dakord? Ai let marri atë 15 ditë si gjithë tjerët edhe ka. Po si gjithë tjerët pra, po s'po merr as ato si gjithë tjerët pra. Do trajtim të veçantë? Absolutisht jo. Do ato që marrin të gjithë tjerët. Si gjithë tjerët është ekuivalente për të gjithë. Po pra, por s'po e marrin pra. Nëse e marrin të gjithë, marr unë, merr ti, merr ai dhe ai merr sa ne. Po. Po kjo pushime verore për policët mua më duket si një temë pak e privilegjuar. Mirë zotri, mendimi juaj, faleminderit.